Në Durrës kanë mbërritur pushuesit e parë për këtë sezon turistik, i cili pritet të rikthejë normalitetin pas 2 viteve të vështirë. Megjithatë, në plazh dallon qartë pasojat e tërmetit të fundëntor 2019. Banorët e këtij pallati, në lagjën nr. 13 të qytetit, presin çdo ditë përgjigje nga Bashkia e Durrësit për problematikën me të cilën përballen. Kodina është vlerësuar DS3, por deri tani nuk është bërë asnjë ndërhyrje për riparimin e saj. Nuk kemi zgjidhje tjetër dhe jetojmë këtu me frikën se do të na zërë brenda, tregojnë banorët, ndërsa janë të qartë në kërkesën e tyre, të dinë se çfarë do të bëhet me ta. Çori është i prishur, ka rënë tokë, ka kputur kabët. Shkallët janë cop-cop, muret të brendshme gjithë janë cop-cop. Ne vetë ashtë i kërkojmë që të regulojtë nga jashtë edhe nga brenda të regulojmë vetë. Nga brenda të tërmi të i regulojmë vetë, me se të të bëjtë. Të një farë, është si që patë juve. Neve që kur ka është prishur pallati që nga tërmetin ke 26 e nëndori, neve kemi ndojtur me qëra, erdhën komisionet këto inxinjerët e vlerësuan, e bën DC3-shin, dhe në dhan atë, edhe s'kan ardhë për ashu, qëra nuk na paguan më, u detyruam porrim ashu në të keqë. Pavarësisht është dëmtuar, po, është gati për na zënë brënda. Se s'na jep. Cila është kërkesa që keni? Kërkesat vinë të rrugllojnë që duhet të bërë. Se ngellëm të gjithë pallatet të rrugllojnë, neve ngellëm këshu. Shqetsimet më të mëdhaja, rrim rrugve. Tani, që do bëjmë me frikë, të flesh me frikë në shpitë të ndë? Kërkesa jonë si banorë është që të vitë tjepet një zgjidhje sa më parë, sepse ju e patë vetë me fjalë, me pamjet që patë, pritë kemi një vitë që nga ngjarja që ka ndodhur deri tani s'ka ardhur njëri fare që atë pak ta shohë. Ta shohë se çfarë do ndodhë, çfarë do bëhet, a do vi kush. Edhe... Na than do vin tani, do vivem bashkë, do vin këtë javë, do vin javës tjetër. Do vin këtë javë, do vin javës tjetër. Ja siç e shihni tani, po bën një vit, urdhë. Tani shqetësimi jon është çfarë do ndodhi me këtë. Se iku vera vjen dimri, i gjithë fshiu futet siç e shikoni me fjalë nëpër çarat e mureve. Deri në katër është komplet i dëmtuar. Vëm ato legjenat që më ashtu. Për sa familje bëhet fjalë? Për 42 familje që ka pallati, për 42 familjar që jemi këtu, asnjë nuk me fjalë nuk ka ardhur që të na japë një shpjegim kur qysh tek. Problemi jona është ja si të shikoni çfarë gjendje është pallati. Kemi vajtur te bashkia, do vim sot, do vim nesër, asnjë. As ambientet përbashkë është brenda pallatit në përshkallët janë cop. Kështu që ndërkohë ju banoni këtu aktualisht megjithëse pallati është i dëmtuar. Po, ku vemi me qiranc, po na japin me asin gjë, ja, as vjen njëri të interesohet me çon. Pare, duhet t'ja di. Vemi, unë burrin e kam invalid, ai ascensori është i prishur. Qa do bëjmë ne? Ku do vemi? Pra, cila është kërkesa juaj? Kërkesa të vinë, na regulojnë pallatin, ashensorin, gjitha ambjetet e përbashkëta, gjithë na i regulojnë. Janë 22 familje në këtë pallat të cilat kërkojnë zgjidhjen e problematikës. Në rast të kundërt, ata paralajmërojnë protesta të vazhdueshme për para bashkisë së Durrësit, e cila vazhdon të heshtë për balë kërkesës së përsëritur të këtyre banorve, të regulohen dëmet e pësuara nga tërmeti. Do protestojmë, do vemi aty do rrim të para bashkisë, protestojmë. Çfarë do bëjmë? Ndryshe s'vjen njëri, ata dhe kështu s'vin. Sa jemi interesuar ec, na gënjein. Do vim nesër. Keni shkuar ju? Patjetër që kemi shkuar. Do vim. Përgjigja do vim. Prisni se do vim nesër, prit nesër, do vim pas nesër, asnjë. Absolutisht asnjë. Ja, siç e shikoni vetë gjendjen e pallatit si është.